Teatri për mua ka qenë gjithçka. Me te e kisha lidhur jetën. Bëra sakrifica shumë të mëdhaja dhe jam kjo që jam. Pa teatr. Do të shtoja diçka për Terezinën. Njëherë një shok, mbasi filluan të rehabilitoheshin disa gjëra, i tha Terezinës, po ja, tha, tash më në fund, ta ke filluar të rehabilitohesh, i tha. Ai s'ke pse ta ankohesh me ose të mbetesh e pa kënaqur. Edhe Terezina i tha, e ke gabim, i tha. Unë jam e pa kënaqur sepse unë do ishe e kënaqur po të kthehesha në ato vite kur më pushuan. Po. Po të më ktheni edhe njërë tjetër në vitin 66 që më pushuan, atëherë do isha në rregull, tha, po mua që nga 66 deri në sot më iku gjithë rinia. Atëherë do kisha teatrin, rinin dhe të gjitha të mirat. Ajo që iku nuk kthehet dot më. Ajo më solli fatkeqësi shumë të mëdha.